Gjysmefinala mes Vllaznisë të Udës në basketbol për meshkuj është shoqëruar me një rivalitet të plot, nga 5 takime që përcakton rregulloria për të kualifikuar skuadrën që arrin 3 fitore, 2 janë fituar nga Teuta në fushën e saj të Pallatit të Sportit Ramazan Njala dhe 2 Vllaznia në fushën e saj të Pallatit të Sportit. Ndeshja e katërt gjysmefinale mes tyre dy skuadrave është luajtur në Qazim Dervishi, në një sfidë e cila u përshkua me faza shumë interesante, sidomos në fundin e saj ku fati I të gjithë ndeshjes u vendos në 3 sekondat e fundit. Duhet thënë se gjatë gjithë ndeshjes Vllaznia ishte dominuese, sidomos në pjesën e parë me dy perioda të fituara pastër 19-13 e para dhe e dyta 20-15, duke shkuar në dhomat e zhveshjes me avantazhin 39-28. Me këtë dominim të pjesës së parë, por edhe me një gjysmë periudhë të së tretës, ku avantazhi I Vllaznisë shkon deri në mbi 15 pikë diferencë, u krijua përshtypja se kjo ndeshje po fitohej lehtë nga kuqe blute drejtuar nga trajneri Bekteshi, por ndryshe kanë menduar në kampin Tursak, të cilët duke përfituar nga shpërdorimi disa aksioneve radhazi të Vllaznisë, fitojnë periudhën e tretë 18-22 dhe duke fituar edhe periudhën e katërt 15-21, rrezikon seriozisht fitoren e Vllaznisë, e cila arrin me shumë vështirësi me vetëm një pikë 72-71 të fitojë. Kështu për të përcaktuar ekipin që shkon në finalen e Superligës së basketbollit shqiptar, do të luhet ndeshja 5, e cila në bazë të renditjes më të mirë të Teutës përpara fazës së play-offit, do të luhet 3 ditë më vonë në fushën e Teutës. Them drejtë në rikumin veti Xhana sepse në pjesë parë ishte një lojë shumë mirë nga ana jonë. Në pjesë dytë ndoshta edhe loja bani veten, çunat hinë edhe ngërsh nga ana e sulmit nuk po kishim sukses në çudje, por si përfundim rëndësishme ka fitoria. Shkojmë në rezultat 2-2 dhe presim ditën e dielës, shkojmë atje dhe pse do të bëjmë paraqitje të mirë ta fitojmë këtë seri. Të shkohar fundi dhe tani në fund vetëm fituar ka rëndësi. A jena na Manel da dur si Manel do sa Beslidhja nështë e ekipit që na bëhet në finale Manel nuk ka rëndësi. Na duhim fush barabart si me Beslidhja si me Teutën. Normalisht me Teutën në fillim, pastaj shkojmë atje. Por tham që Vllaznia ka arrit mohet në këtë ekip që ka. Dhe shpresojmë të bëjmë një sukses më meritum të vitit të shkojmë finale.